Pra jemi përpara faktit se mund të ripërsëritet për herë të dytë në histori pas 2016-s hyrja në kampionatin evropian, gjithmonë me këmbë në tokë. Patjetër, patjetër është një shikoj, nëna ka favorizuar paksa ose skuadrat le të themi të mesme ose pa shumë tradit. Do të thoja që në tërsinë e vet nëna ka favorizuar edhe shtimi i faktit, i shtimi i skuadrave në finalet e europianit. Por poshtë kësaj, nuk duhet në mblerësojmë edhe vetveten, ne kemi pasur një rritje të konsiderueshme në 10 vitet e fundit, na dha shumë besim edhe pjesëmarrja në europianin në 2016-s. Tani kemi futbollistë të cilët sikurse e thash luajnë shumicën e tyre në kampionatin italian, por jo vetëm. Imagjino duke filluar nga Porta, Etrit Berisha është titullar, sapo është transferuar në Kemboli, Hysa i luan titullar tek Lazio, në qendër të mbrojtjes Xhim Shiti është protagonist me Atalantën, Ismaili është po në kampionatin italian, kemi lojtar dëmtuar si Kumbulla që është pjesë e Romës, në mesfush Aslani është me Interin, Ramadani është transferuar tek Lecce, Bajrami luan me skuadrën e Sassuolos, pra është ndoshta është edhe elementi organik që na favorizon, patjetër edhe grupi, ose harrojmë që nëse bëjmë një analizë skuadrave kundërshtare, Çekia nuk është skuadra që ka që trondiste Evropën në vitet 90, nuk është Polonia, e cila nuk ka brezin e vet më të mirë të mundshëm, por ajo që duhet të specifikuar te kundërshtari i radhës për të mos u larguar shumë atmosferës e ndeshjes me Polonin, është fakti që polakët vinë do të thonë në momentin e tyre jo më të mirë. Ata përveç se nuk kanë brezin më të mirë të mundshëm, përveç se janë në perëndim një pjesë e lojtarëve cilësor, duhet theksuar që Polonia ka pasur edhe probleme të brendshme, disa deklarata të Lewandowski të acaruar me mënyrën se si skuadra është paraqitur në këtë kompeticion deri tani, natyrisht janë element që na favorizojnë. Dhe duke marrë element që ndoshta duhet t'i përdorim në favorin ton, po a mendon se trajneri Silvinho do të bëjë ndryshime sa i takon skemës në fush, patëm një barazim në Çeki, ishim edhe për para faktit të fitores, por... Ne morëm një pik në Çeki, që na shpotojnë një farë mënyre, le të themi nga situata ju favorizuese, pra na mban vërtet në pozita shumë komode, duke marrë në konsiderat faktin që e presim Polonin tani, po presim edhe Çekin, ndeshje gjithashtu po direkte në 12 tetor, dhe pastaj dy takimet e fundit i kemi në letër ndaj skuadrave më të leta të grupit, por edhe ato janë në sfida që duhen kaluar, sepse Moldavia mos harrojmë ka marrë pikë skuadrave që janë pretendente për ballë nesh. Ndaj unë do të thoja që në raport me entuziazmin e madh që u krijua rreth përfaqësuesës dhe mirë bëjmë që kemi këtë entuziazëm, pas pikës marrë në Çeki, unë do të thoja që ka përshtypen edhe trajneri e ka bërë këtë, sepse ishte vetaj që deklaroi që loja e skuadrës nuk i përgjigj rezultatit të marrë. Çfarë duhet të them? Duhet të them që në tërsinë e vet po të analizojmë sfidën me skuadrën e Çekis, ne patëm disa oscilacione nga pjesa e parë në pjesën e dytë, dhe besoj që sidomos pjesa e dytë, thuajse, kemi qenë me fat në shumë momente. Në pjesën e parë ishim ok, bëm atë që duhet bënim, i skuadër e disiplinuar, do më thënë jo e hapur, në metra e mbledhur, një ekip që i rezistoj mirë edhe forcës fizike të kundërshtarit, që ishin elementet më të shmuar që ka skuadra e Çekis, nërkohë që në pjesën e dytë vuajtëm shumë, dhe jo vetëm që vuajtëm, por patëm problematika edhe në mënyrën në dinamizmin e lojës, sidomos në mesfushën e sul. Ndaj, duke marrë në konsiderat gjithë këto që sapo thash, dhe ato që deklaroi edhe vetë trajneri Silvinho, pas ndeshjes mendoj që do të kemi ndonjë ndryshim vogël nuk do të kemi ndryshime drastike mendoj unë, ky gjykimi im, por do të kemi kam përshtypjen në fazën ofensive mund të kemi ndonjë lëvizje të tipit, po them unë, edhe kështu duhet të jetë në normalitet, besoj një zvendësim i mundshëm mes Seferit dhe Uzunit. Pra kam përshtypjen që në krah do të kemi një lëvizje, ndoshta mund mos lëviz Cikalleshin në majtë surmin për para shpejt ende për ta parë Mirlin Dakun titular në vënd të Cikalleshit, do t'i vit dita, besoj, sepse fund fundit edhe Cikalleshi po shkon drejt mbyllës ciklit me kontaren, aq më tepër që kemi edhe Brojen që do duhet, shpresojmë shumë të na rikthehet pasin dëmtimit gjatë, por nga krau tjetër sa i takon ndeshjes nesërme, besoj që dinamika, shpejtësia, agresiviteti dhe forma e mirë e Uzunit mund t'i japin një element plus për të dëmtuar kundërshtarin që sikur se thash, mund i vetmi element surprizues që ka është fakti që mund na dëmtoi falë cilësive individuale të dy lojtarëve, Zielinskit me goditjet nga jashtë zone,
mos e harroni këtë, që një lojtari që ka një cilësi jashtëzakonshëm, gjuhet edhe jashtëzone, dhe Robert Lewandowski që të shënon në çdo lloj, në çdo lloj situate, e pamë ndeshjen e fundit ndaj Ishujve Faroe, ti goli i dytë ishte tipik i një bomberi që të ndoshkon në çdo moment. Ndërsa nga ana tjetër, ajo që duhet shpresojmë ne dhe besoj kështu duhet të jetë, është ti marrim më të mirën e mundshme lojtarëve të shpejtë që kemi në organik për ti bërë keq një mbrojtje të vjetruar të Polonisë, e cila vuan shumë në duelet një kundër një. E qartë.